Brenda vitit pritet të zbatohet procesi i biletës elektronike në transport. Implementimi i këtij sistemi do të nisë në muajin shtator-dhjetor dhe pjesë e tij do të jetë transporti ndërqytetas. Platforma e transportit do të ofrohet falas për të gjithë aktorët e përfshirë në skemën e transportit ndërqytetas. 520 linja, 242 operator dhe 2282 mjete. Drejtori i DPSHTR-s Blendi Gonxha u shpreh se kjo reform do të ulë kostot për qytetarët dhe do t'ju ofrohet atyre një shërbim më i mirë. Na sjell afërsisht në rreth 90% të punës së bërë, pra jemi shumë pranë përmbylljes, jemi shumë pranë prekjes së produktit përfundimtar të asaj që ne mendojmë se do të jetë një dobi leverdishmëri dhe një risi vërtet e jashtëzakonshme për sektorin ton, në mënyrë që njeriu, qytetari, turisti të ketë të lehtë në telefonin e tij inteligjent në shtëpi kudo në një ballafaqim me një robot rezervimi në një ambient pa sportel, në një sportel online, pra virtualisht apo fizikisht, kudo të ketë të qartë çdo lloj tarife, çdo lloj mënyre, variantin më të mirë të udhëtimit, variantin më të mirë për të gjetur kompaninë me cilin do të udhëtoj. E pranishme në takim, drejtoresha e Akshit u shpreh se janë mbi 2 milion aplikime të bëra në Albania për shërbimet e transportit. Në portalin Albania janë plot 49 shërbime të kësaj drejtorie. Janë plot 2 milion aplikime të bëra nga qytetarët për shërbimet e transportit. Në xhepat e qytetarëve janë kursyer plot 120 milion lek nga këto shërbime. Për të mos folur për kohën e gjatë pastaj në radha ku qytetarët prisnin pa fund. Nëpërmjet këtij sistemi do të monitorohen në kohë reale subjekte që operojnë në transportin ndërqytetas në lidhje me respektimin e kushteve të përcaktuara në licencë, si frekuenca, oraret, itinerari, stacionet, tarifat, paketat sociale dhe personeli i mjeteve.